هاشمي يا محمد حبا تهيم به القلوب وتثق في كل حين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وسلم على أشرف الخلق والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، falënderim dhe falë Allah xhala xhelalu i cili na beqartoi me fmirat e tij. Heqë janë të shumta, saqë tha Allahu në Kur'an: "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Sikur ju të numëroni të mirat që juve ju ka dhënë Allahu, sun mundi me shtin hesab dhe llogari. Salatet selam të qofshin mbi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, familjen e tij, shokët e tij dhe gjithë muslimanët që pasojnë zemrën e tyre te ditën e gjykimit. Allahumma amin. Bojëm sot flasim për llojet e shpalljes që ju ka shpallë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pra si ka ardhur shpallja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, etapat e thirrjes së Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe thirrja në rrugën e Allahut subhanahu wa taala. Më tutje. Mënyra se si është shpallë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Dietarët kanë përmend disa mënyra duke argumentuar me hadithe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Shohet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se si i ka ardhur shpallja pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E para që e kanë cek është hadithi i Aishës radhiyallahu anha, që e cekëm se fillimisht pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i kanë ardhur andra të qarta të sakta. Do të thonë fillimisht shpallja ka qenë nëpërmjet andrave. Dhe kjo ka qenë edhe tek pejgamberët më herët. E kemi rastin e Ibrahimit a.s. ku i tha djalit vet: "Ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara." I tha djali jam, të kam pan andër se duhet me të therë. Çka po thu me bë? Qala ya abati fa'al ma tu'mar, satajiduni insha Allah min as-sabirin. Dhe Ismail a.s. i tha: "O baba im, veproje atë me të cilën je urdhënu." Do me thonë, Allahu në përmjet andrës i shpalli Ibrahimit a.s. që ta ban kurban djallin e vetë. Dhe djalli vetë e kuptoj që duhet me realizu urdhën Allah dhe i tha: "Veproje atë me të cilën je urdhënu, unë inshallah do t'jem sabërli." I dytë, lloji i dytë është el ilham, frymëzim. Ajo vjen Gjibril a.s. dhe i lexon në zemër pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam mban mend atë që i lexon Gjibril a.s., që ia shpall Gjibril a.s., dhe ia tregon pastaj sahabët e tij radhiyallahu anhum ajma'in. Dhe kjo ka qenë një prej më të rëndave. Dhe kjo ka qenë një prej më të rëndave. Inna ruhul qudusi nafatha fi raw'i, أي أن جبريل عليه السلام نفخ في قلبي إنه لن تموت نفس حتى تستكمل رزقها فاتقوا الله واجملوا في الطلب. قال من يترسمتم كي الله إشبال يس سي إكافري جبريل عليه السلام پیغمبر صلى الله عليه وسلم نزم رتينا سيغاثون پیغمبر صلى الله عليه وسلم أر جبريل أذما فريو نفث في قلبي في روعي. Pra Gjibril a.s. erdhe më fryu në zemrën time se nuk kam e vdek dikush para se me plotsu rëskun e tina, furnizimin e tina. Keni frikë Allahum, pra keni frikë Allahum dhe jeni të kujdesshëm në kërkim, jeni të sakt në kërkim ndaj Allahu subhanahu wa taala. E treta, an yatihu mithla salsalatil jaras, ai mithle sautihi fil quwa. E drejta, dhe kjo më e randa është që i ka ardhur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, është se i ka ardhur shpallja sikur fuqia e zinxhirit i tërhequr në shkëmbinj.
prej vështirsis, rëndësis, zanit që ajo e jep. Kjo ka qenë ma randa që ka orë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Sa që transmetohet që pejgamberit sallallahu e ka pas kokon, apo ka qenë afër ndonjë prej sahabive, dhe kur i ka orë shpallja, ja ka rëndu kamën, ja ka rëndu kofshën, sahabiu të cili ka qenë afër pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe rëndësia tjetër, transmeton Aisha radiallahu anha, se kur i është shpallë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, është njerësu, edhe pse dita apo nata ka qenë e ftoftë, është njerësu prej rëndësisë që është shpallë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe të gjitha këto rëndësi që i ka shiju pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që përmendëm ditën e parë kur i ka është shpallja nga Xhibril alaihi salam, shtrëngimi që ka qenë Xhibril alaihi salam, të gjitha këto aludojnë në rëndësinë, seriozitetin që e ka kjo shpallja dhe rëndësinë dhe seriozitetin që duhet me pas thirrja në rrugën e Allahut subhanahu wa taala. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ahyana yatini mithl salsalat al-jaras wa huwa ashadd alayya. Dhe i herë vjen shpallja sikur thash zinxhiri i tërhequr në shkëmbin, rëndësia e saj, zani i saj. Thotë dhe kjo është më e rënda për mua. Derisa ta mbaj mend atë të cilën më shpall Xhibril alayhis salam dhe pastaj ai ma yaqulu mbaj mend atë që më shpall Xhibrili alayhis salam. Ma auhahu Allah ta'ala ilaihi bila wasitati malak. Allahu tjetër i shpalljes është ajo të cilën Allahu i ia shpall pejgamberit sallallahu alaihi wasallam pa ndërmjetësimin e melekut. Pa ndërmjetësimin e melekut. Për shembull, shpallja e obligueshmërisë së namazit mbi 7 katë. Apo na e dim që Xhibril alaihis salam është ndalë me një vend dhe ka vazhduar vetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në takimin me Allahu subhanahu wa taala. Dhe këtu Allahu xhela xhelaluhu i ka shpallë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam hadithin e gjat, hadithin e namazit, annahu yara al-malaka fi surati allati khuliqa alaiha. Allahu tjetër i shpallë është kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka pa Xhibrilin alaihi salam në fotografinë që Allahu e ka kriju Xhibrilin alaihi salam. Pra në krijimin që Allahu e ka kriju Xhibrilin alaihi salam, që e ka zënë komplet universin prej madhështisë të madhe që ka pas Xhibrili alayhis salam. Lloj tjetër i gjashtë është annahu sallallahu alaihi wasallam kana yatamathalu lahu al-malaku rajula. Ka pas raste, lloj i gjashtë është kur ka pas raste që Xhibrili alayhis salam i është shfaq pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në fotografinë e njeriu dhe i ka fol. Tha Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, përderisa na ishim ulur te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, idh tala'a alaina rajulun shadidu bayadi thiyabi shadidu sawadi sha'ri la yura alaihi atharu safari wala ya'rifuhu minna ahad. Përderisa po qëndronin te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pa prit pasu paraqit një njeri i cili i kishte petkat shumë të bardha dhe flokët shumë të zeza. Nuk pam të ajë ndo një gjurë të uthtimit, nuk ishte uthtarë, s'kur me qenë nivelit, mirë po asë njani prej neve nuk e njëfshme. Deri sa u ullë të pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, dhe i tha, ja, Muhammed, mel islam. I tha, o, Muhammed, qka është islami? Edhe hadithit të rinë fond, për islamin, imanin dhe ihsanin. Pra i ka arë Xhibrili aleyhi wasallam, është ullë të pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, i kanë gjitë, në më thonë, fotografinë e njerëzit. Asë një prej sahabëve nuk e ka njoft, s'ka pas gjurmë të udhëtimit, me flokë shumë të zeza, me petka shumë të bardha, i ka ngjit gjujt e ti me gjujt e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe i ka vendos duar të kofshët e ti. Ka shpjegime të detar, të kofshët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam apo të kofshët e ti. I ka vendos dur dhe e ka pyt. Dhe detajet e kanë dhënë si do vi kur shkohet në mësu te hoxha ose më ul konkret dhe më shikoj hoxhën drejt. Ose më hul mbi këmbët e tua dhe më vnu durt, sikur në tejat kur lumi vnu durt në kofshët e tua dhe më qen koncentrimi më i lartë. I ka ardhur fotografinë e njeriu. Edhe në shumë raste Xhibril alayhis salam i ka ardhur në fotografinë e Dihyat al-Kalbi, një sahabi i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, i ka ardhur fotografinë e tina. Xhibril alayhis salam i ka ardhur në fotografinë e Dihyat al-Kalbi Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe i ka shpallë shpalljen nga ana e Allahut subhanahu wa ta'ala.
urdhri nga ana Allahu xhela xhelaluhu që të fillon Muhamedi sallallahu alaihi wasallam me thirrje. Filloi që nga ajetet e para që shpallën në surën Muddathir, ku Allahu i tha: "Ya ayyuhal Muddathir, qum fa'anzir." O ti mbuluar, ngritu dhe paralajmëro. Ngritu, fillo dhe ban thirrje në rrugën e Allahut subhanahu wa ta'ala. Tham fjalë të shumta dje një prej tyre, fjalën e Sejid Kutbit rahimullah, ku tha: "Un ngrit për mos u ua, për mos u ulur më shumë se 20 vite në thirrje në rrugën e Allahut subhanahu wa ta'ala. Mjaftoi një herë mi thon Allahu ngritu dhe thirr në rrugën e Allahut, që ai të ngritet dhe mos të ndalet asnjëherë." Nuk jetoj më as për veten e tij, nuk jetoj as për familjen e tij, nuk jetoj as për çefet e veta, jetoj për fenë Allahut subhanahu wa ta'ala, jetoj që ta transmeton mesazhin e Allahut xhela xhelaluhu tek njerëzimi. Filloi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thirrjen, dhe në fillimin e thirrjes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kemi mesazhe të fuqishme për çdo thirrës, për çdo musliman, për çdo besimtar, për çdo hoç, për çdo taleve, se çka duhet më bë. Të parin sem që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e veproi kur Allahu e urdhëroi që të bën thirrje në rrugën e Allahut subhanahu wa taala, ai filloi me bashortën e tij. Të parin sem filloi me bashortën e tij Khadijën radhiyallahu anha. Khadija radhiyallahu anha është personi bukfal i par i cili e ka pranu pejgamberin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe ka besu në Allahu subhanu wa ta'ala dhe është fut në islam. Ka qenë personi i par i cili i u përgjigj thirrjes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Er Gjibril alaihi salam dhe ka qenë personi i par i cili ka mësu akiden, ka mësu tauhidin, e ka mësu namazin. Ka qenë personi i parë mos pejgamberit sallallahu alaihi wasallam i cili ka fal namazin. A kjo është rëndësishme vëllai? Njeri i parë mos pejgamberit sallallahu alaihi wasallam fal namazin. Bashortja e tij. Dhe kjo na jep neve shumë sim. Kjo që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka vepruar na aludon në hadithin që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka thënë më vonë. Gjatë pejgamberisë. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Khairukum khairu خيركم خيركم لأهله وأنا خيركم لأهله." أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: "ماي ميري براي يوفا أشت أي إتيلي أشت ماي مير مي فاميليا نفات ذوليا ماي ميري مي سنتواي مي فاميليا نديمة." كي أشت نيو بيك që mos thamë çdo herë, ama shumë herë, na dim me e kalu. A kjo është shtylla kryesore e thirrjes rrugën e Allahut subhanahu wa taala. Dhe vjen shejtani dhe të nxit për punë të mira, sa e kemi thënë, shpesh e kemi thënë që vjen shejtani me të nxit në punë të mira, kur nuk mundet me të ndalu, kur nuk mundet me të dërgu me bë punë të këqija, me bë shirk, me bë kufër, me bë bidat, me bë gjëra të mëdha, me vazhdu gjëra të vogla, kur e hum shpresën këtu, çka bën shejtani? Ndaj nuk ndalet. Vjen dhe të frymzon me bo do pun të mira, e që me këto pun të mira ti humbish do pun shumë më të mira. Ta dini, majnë me, kjo është kategoria, një prej horvatjeve të shejtanit për me leviju njëriju. Këta e ka cikim e ka imi, rahimullah tala. Se etapa e parë mundot me dërgur shirkë, smundet, mundot me qunë bidat, smundet, mundot me qunë më katët më dhaja, smundet, mundot me e frimzu me bo vazhdueshmëri, këmgulje, në gjunajt vogla. Së mundet. Në gjunajt vogla, bojna. Ama vazhdueshmëri më zbojna. Mos të avena një gjuna me këmgulje. Në gjunajt vogla, bojnë. Allah në faltë. Edhe të mëgajt edhe të vogla. Kur nuk mundet dhe këtu të shka ban, e shti njëri me bo mirë. Shejtani, me qëti me bo mirë, papa, qëti me bo mirë. Allahu Akbar, papa, Allahu Akbar, qëti me bo mirë. Si? Preokupon me punë të mira që me të largu prej të punëve shumë më të mira. Të preokupon me punë të mira që me të largu prej të punëve shumë më të mira. Të preokupon me disa knatësi
me veprimet e cilave kime hup një knatësi shumë më të madhe. Knatësi. Ama i hup dhe më të mdhaja. Të preokupon shejtani me Davet, me xhamatin, ama ta hum familjen. S'ke bë kur gjë. Në qofë se e jetë maksimum me familjen, dhe pasaj familja nuk u zohën, të e talë dhe ke kryu, se kështu ka me pru pejgambert. E kemi Nuhin a.s. E kemi Lutët a.s. I kemi shemu këto pejgambert të cilët e kanë dhënë maksimum me familjet e tyre, bashkëshortet e tyre janë zjarë gjëhnemit. Ama ata i kanë marrë sebejpët. Ama kur ti nuk i merë sebejpët, kur ti nuk punon, edhe unë nuk punoj me familjen tonë, a shumë pak punojna, dhe preokupojme me të tjerët jashtë të familjes tonë, kështu është dështimi. Kështu është dështimi. Allah na mëson që preokupohemi fillimisht me familjet tona, pastaj me të tjerë. Pse? Për shkak se familjet tona janë obligim. Thirrja, edukimi, tërbija e familjes tonë është obligim për neve ndaj tyre. Kurse këtë ligjërat që jam të e majtë në këtu, kjo nuk obligim, nuk o pa tjetër. Mujmë së me e majtë këtë ligjëratële. Mujmë me ndalë këta, mikrofonën me shu të shpia. Nuk është obligative, pa tjetër, se kam. Ama të shpijës, pa tjetër. Pse? Allah tha në Kur'an, Ja ejuhalladhina amanu ku anfusakum wa ahlikum nara wa kuduha nnasu wal hijara. Aleha melaiketun ghilagun shidadun la ja'asun Allahe ma amarahum wa jef'alun ma ju amarun. O ju që kini besuar, shpëtojeni vetën dhe familjen tuaj prej zjarmit të gjehnemit. Lënd djekse e të cilit janë njerëzit edhe gurt. Zjarmi gjehnemit ka mu kalë me gur edhe me njerëzit. Ka mu kallë me gurë edhe me njerëzi. Me zotat që kanë adhuru pësë Allahot prej gurëve, ma të gurë, Allah ka me kallë zjarë në gjehnemit. Bashë ma adhuru së të tyre. Allah në arrujt nga adhurimit i këtë jetë pësë Allahot, subhanu ta'ala. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte më i miri në realizimin e kësaj. Sa që filloj me familën e ti, filloj fillimisht me bashkëshortën e ty, e ti, me shtyllën e shtëpisë. Se gruja është shtylla e shtëpisë. Na burrat kemi punë për jashtë. Ecim, lëvizim, preokupohemi shumë rrallë. Gruja është shtylla e shtëpisë. Ajo do të më kujdesë për nderin ta. Ajo do të më kujdesë për familjen ta, për shtëpinë tonë. Ajo do të më kujdesë për pasurinë tonë. Ajo do të më kujdesë për edukimin e fëmijëve tu. Mirpo, në qoftë se ajo nuk është e edukuar, si do të jetë shembulli mirë praktik për fëmijët e saj. Për shkak se në edukimin e fëmijëve nuk ka ndikim fjala jonë, ka ndikim vepra jonë, sjellja jonë, gjendja jonë. Fëmijët e marrin sjelljen tonë, jo fjalën tonë. Bile bile din me të bëjë demant, me thonë, papa, ama ti bënë çështu? E ta më shërgojnë fëmija. E pejgamberi sa stem, filloj me bashortën e tina, radiallahu anha. Erë Gjibrili a.s. në një prelugineve të Mekës, dhe jam soi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam abdesin dhe jam soi namazin. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam parën punë që e bani, pasi që jam soi namazin, erdhi te Hadijja radhiyallahu anha, jam soi abdesin dhe jam soi namazin. Hadijja ishte e para prej njerëzimit e cila e pasoi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. E para që jam soi abdesin, e para që jam soi namazin prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pastaj vjoj islami i Aliut radhiyallahu anhu. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Aliu kur e pranoi islamin radhiyallahu anhu i kishte 10 vjet në mendimet e saktë dietarëve. Që nga fëmiria e hershme ishte rrit në dhomat e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ja kish marr miqës vet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam Abu Talibit për shkak se e kishte situatën e rënduar financiarisht dhe kishte fëmijë shumë, e mor Ali radhiyallahu anhu që të kujdeset për Ali radhiyallahu anhu. E pasaj ne habiti me Aliu si ka arrit, ku ka arrit. Po është rrit në duart e edukatorit
dhe në duart e edukatorës më të mirë që kanë ekzistuar në tokë ndonjëherë. Si më zbat Aliu, ai Ali që ka arrit, radiallahu anhu, i dalluar për shokët pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ishte fëmiu i parë i që vranë islamin. Ishte fëmiu i parë i lirë i cili e vranë islamin. Radiallahu anhu. Dhe amësoj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam namazin dhe ka qenë i treti pas pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, Khadija, Ali u ka qenë i treti që e ka mësu abdesin dhe ka mësu namazin dhe ka fol namazin. I treti në met. Allah va kjo vej për e malar. Preokuponi vetët tuaja që tjeni të partë në realizimin e punëve të mira. Se dhe kjo e ka vlerën e vetë. Pse e ka vlerën e vetë? Dhe u shëtë, apë, të shakoli dhe, së më rëndësia, i pari e fu, më rëndësit të bëj. Aha, më rëndësia, dhe më koni, i pari është më rëndësit. Pse shka kësa Allah thënë Koran, es-sabiqun, es-sabiqun. Ata të partë, ata të partë, ata të fillimit. Dhe këshire, këto që e ka vranu islamin, këta shumë fillim, këto kanë qenë shtyllat e umetit pas dhekës pejgamberisës. Jo rastisht, o vëllezër. Jo rastisht Allah i ka zgjedh këto njerëz, këto të partë, që ka vranu islamin, me qenë shtylla. Kur është trëndit umeti pejgamberisës me vdekjen e pejgamberisës. Pse? Po të partë. Të partë janë që kanë sakrifikuar. Të partë janë që janë përgjithë. Në një zëngë që e patë Ebu Bekri më omeri në Medine, edhe shkoj Ebu Bekri me i kërkuf, dhe Ebu Bekri kërkoj fali omerit, omeri në nëzu, Ebu Bekri shkoj shtëpinë e tina, edhe pasaj dur për shtëpije, omeri, i ra pishman të shka bali me Ebu Bekrin, shkoj në shtëpinë e ti, trokiti derën, i thanë nuk është këtu, nuk është këtu, ka dalë Ebu Bekri, e din të ku ka shku Ebu Bekri, shkoj në gjami, dhe e pa Ebu Bekri, te pejgamberi sa eslem. Kur ka hi Omeri në gjami, pejgamberi sa eslem i është vërsul Omerit, me kritik. Ebu Bekri ja ka, pja Rasulallah, leje, e kanë gjitë përdore, leje Rasulallah. I ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, a banë në malon dosti rahat. Omer, a banë në malon rahat shokin. Kur kretë ju më kini përgënjështru, kim ka besuar. Kur krejtë ju më kini etiketua, kim ka mbrojt. Leni rahat. A nuk o letë. Ebu Bekri, nuk është njëjtë Ebu Bekri, ma atë sahabi që ka vranu islamin, pas qëllimit të Mekës. Dhe Allah e ka vënuat kufinin. Es-sabiqun, es-sabiqun. Es-sabiqun el-awwalun. Ulaika humul muqarrabun. Ata të partë, ata që nxituan, ata janë afër Allah, subhanahu teala. Këndarja, dhe ndarja tjetër e skajshme është çlirimi i Mekës. Sa Allah tha, nuk janë të njëjtë, a mos janë të njëjtë, ata që besuan para çlirimit të Mekës, në ata që besuan pas çlirimit të Mekës, po si janë të njëjtë. Ska mos e mas çlirimit të Mekës, ska pas më arsye, kush që me bo, këtë kanë hinë islam, grupe, grupe. Ama para çlirimit, duke ka deshme e lonë Mekën, pasurien, shpijen, vatanin, mahalën tane, qefin tanë, luksin tanë, knatësien tanë, përjetimet e tua, krejt me ilan meke, në bojë gjërat e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kjo ka qenë herat, po së është njëjtë, cilë nuk është njëjtë. Nuk me qenë Suhejber Rumi, me një sahabi që ka pranu islamin, ma vonë një njëjtë. Së e njëjtë, o lëzni, se këti ka ilan që ka pasë meke, edhe është, ka thonë që ka kini pasurin tema, Po, filan vejnë e kini, shkujnë një mirë një ketë mërëni. Ka shkun me dine, pejgamberisëm ka thonë, Rabi Halbej, fitove në trakti. E sabikun, ata të partë. Letë jetë kjo pik shumë rëndësishme, që na të jemi të partë. Të partë kër shkojmë gjami, dhe të fundë kër dalmi. Të partë në punë të mira, parë me ti më koni pari më koni, gjitho ti më koni pari, qka duhet me po këtë, unë e bëj pari, këta unë e bëj, maksimum me dhe, që më arritë në cina Allahot, subhanahu wa ta'ala. E pranoj islamin, Ali ibn Abi Talib, radhiallahu anhu, dhe pejgamber se sem, kër shëke me falë namaz në për luginat e Mekës, e mërë të Ali ibn Abi Talib, ha, fak në cina, Allahot,
farknacije me qenë shësy me pejgamberin së vëste. O Allah zdihim, Allah ila mundësof me pa pejgamberin së nam gjennet. Sëpërën Allah. Njeri u tjetër që vranë islamin, ishte Zejd ibn Harithe, radhiallahu anhu. Këj burri madhë këti umetit. A dhe në kushë Zejdi? Zejdi është sahabia i vetëm që Allah e ka përmend me emër në Kur'an. Zejdi është sahabiu i vetëm që Allah e ka përmend me emër në Kur'an. Zejdi ibn Harithe, për të rëndë pak historinë e Zejdi ibn Harithes, kush ka qenë këj burri madhë. Shka kësë shumë rëndësi. Zejdi ibn Harithe, ka qenë njeri, ka qenë fëmi i lirë, su kur gjithë fëmi tjerë në gadish në Rabek. Në një zëngë mes fisit të ti dhe një fisit tjetër e kanë marë Zejdin ropë. Ropë. Edhe kanë prunë me kënë pazar. E kanë shitë. Edhe Zejdin, radiallahu anhu, e ka ble daja i Khadijës radiallahu anha. Dhe daja i Khadijës e ka ble Zejdin edhe e ka dhëm bakshish Khadijës. Shire dhe Allah i kur ta do të mirën, subhanallah. Allah i kur ja do të kujna të mirën, ja lehtëson sebejpet. Shire dhe Allah i kur e ka marë pin kabilën e vetë, e ka u ka bo mushit në pazar, me shku më familje, me shku të Khadijëja, shërbëtori i Khadijës radiallahu anha. Khadija radhiyallahu anha martohet me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Khadija martohet me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Dhe Zejdi tash është shërbëtori i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe Khadijës radhiyallahu anha. Familja e Zejdit dhe rritet Zejdi me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, me Aliun, me rritet me ata. Dhe familja e vet marrin vesh se djali i është shit atyre në pazar në Mekke. Dhe është në filan kabile. Dhe vinë baba i ti, agjallart e ti, familje e ti, që kanë qenë prijes të kabiles e tyre, dukun nga dysh në rabik. Zejd ibn Harithe e Shejbani. Harithe ka qenë baba i ti. Kanë ardhë Mekke. Edhe kanë gjithë pejgamberin së slem, edhe ja kanë paraqit se bejpim se kanë ardhë në Mekke. Ka thonë jemi kështu që është jash, me marë djali. A, ka thonë për jamë nuk është problem. Që e ku është djali? Si të doje me ardhë, letë vere. Si të doje me ardhë, letë vere. A, ha, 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 janë gëzu, huso s'puna, pe marim. Së qenë ka problem kë njëri, pe marim letë. A, ma këshin Zejdi, vësni. Ja, këshin sa ka dash për Hasan Zejdi. I ka thonë Zejdi, une kur nuk e lau këtë njeri. Kur se praktisi këtë njeri, të mirat, moralin, edukatën që ka patë këtë njeri. Kur se praktisi. Familja ti i thanë, do me qëndru në robri, shërbëtor, e nuk do më liru me qenë pris i kabilës të ndë, tha asë njëherë nuk e praktisi. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me moralin e tij më të lartë që ka pas, që njeh njerëzia ndonjëherë, që ta qetëson familjen e tij dhe t'ju tregon atinve se ki gjali juve nuk është rrob këtu që na e robrojna dhe e preokupojmë me punë të kota. Kjo zotni, kjo është shërbëtori i zotnies. Kjo është në duart e një zotnie të madh. Që ti qetëson ata, e mur Zejdin radiallahu anhu edhe e qiti midis qabës edhe i mledhi njerës edhe u tha prej sot Zejdi është djali jem i erithuni wa erithuhu më trashëgon mua dhe unë e trashëgoj këta edhe Zejdi është njofë sikur djali Muhammedit deri sa Allahu Gjele Gjelalu zbita e të kuranore pasaj më vonë dhe ndaloj që fmi të birsuar të trashëgojnë edhe të ti emërtojnë me babë dhe nanë ata që i kanë birsuar. Endare Allahu subhanahu teala. Mirë po, prej kësaj njofke djali Muhammedit, u ka njofë kështu në Mekke, ta shkën njofë, njofë du të mi largu. Pse? Se endare Allahu.
ta është i për një nofk tjetër. Cila është nofka tjetër? Hibbu Rasulillah, i dashur i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Allah vazhdi, subhanallah. Allah i ka vequ këto njerëz. Sahabët e pejgamberit së stem, Allah i ka zgjedh për këtë njerëzimin. Edhe dijeni që kur njëri prej neve e pason rrugën e pejgamberit së stem, dije se Allah i të ka zgjedh. Allah i mbishtat ka qëllë të ka zgjedh, ti filan që këtë vakë me pasu pejgamberit së stem. Dhe bëhë falëndërues ndaj Allahu subhanahu wa taala. Hibbu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Zejd ibn Haritha ishte i treti. Khadija, Aliu, Zejdi ibn Haritha ishte i treti që e mësoi abdesin, që e fali namazin, e pasoi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Dhe pas, a një kësha që Zejdi tjetër? Zejdi ka qenë baba i Usames, Usamin Zejdi, a i komandant i ri, që e mërtoj pejgamberi së slem në luft kundër Romakve, e që para se me vdek, para se me dhënë manetin, Rasulullah s.a.s. tha, anfidhu ba'the Usame, dërgojeni, niseni karavonin e Usames, mos e këtheni mas, so, e ka dhënë urdhën për asam para vdekjes, po për shkak smujes, kanë abstenu, para se me vdekë ka thonë, niseni. Edhe Ebu Bekri e nisi. Komandant i ri. E u, baba i Usames është etiketu, është emërtu me i dashuri i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E Usamja? Usamja është emërtu i dashurit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Se për asam e ka dhënë shumë. Pejgamberi sa më ka dhënë shumë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pastaj Zejdin e martoi me shërbëtorën e nanës vet. Apo ndryshe, e martoi pejgamberi sa më Zejdin me edukatorën e vet kur ka qenë fëmijë. Ummu Ejme, e cila ka qenë shërbëtore e Emines, nanës pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, e kur ka lind pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, Ummu Ejme e ka këshyrë pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, e ka eduku, është kujdes për ta. Ka qenë të na të shqip dado, është kujdes për ta si voglush. E pejgamberi sallallahu alajhi wasallam pastaj Zejdin e ka martu me Ummu Ejme. Dhe për këtyre dyve, pastaj për asan, kur është rrit, e ka liruar edukatorën e tina prej shërbëtorës robërisë që ka qenë, dhe ka mërtu me Zejdin dhe ka lindë Usama bin Zejdin, radiallahu anhu. E pranoj islamin Zejdin ibn Haritha e Shejbani, radiallahu anhu, të cilën për asame liroj prej robërisë dhe boni djallin të ti, pastaj në gjarja që ka ndodhë. Pastaj e pranuan islamin qëre, Khadija, Aliu, Zejdi, në shpe. Mërëna shpijës. Pastaj, benatu Rasulillahi s.a.s.l.a. Vajzat e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Të gjitha nëzituan. Zejnebi, Ummu Kulthumi, Fatimia, edhe Rukia, radhiallahu anhunne. E pasuan pejgamberin sallallahu aleyhi wasallam, edhe të gjitha vdiqën në jetën e pejgamberit së stem post Fatimes radhiallahu anha. Edhe me çka dalohet kjo shtëpi shembull për shtëpitë e njerëzimit mbar botës deri kiamet, me çka dalohet? Kanë thënë dietart, kjo shtëpi është shtëpia e parë në të cilën u lexua Kur'ani pas shpellës Hira. Kjo shtëpi është shtëpia e parë e cila e gjitha u bë besimtar. Shtëpia e parë besimtare, familja e parë besimtare, e cila u atejkaloi të gjithëve në pranimin e fejës Allahu subhanahu wa taala. Kjo shtëpi është shtëpia e parë
në të cilën u fal namazi. Në këtë shtëpi Allahu e bani që të pranojnë Islamin tre njerëz e parë: Khadija, Aliu edhe Zejdi radhiyallahu anhu. Kjo shtëpi është shtëpia e parë që premtuan se do ta ndihmojnë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Veç bashkarisht të vegjlit edhe të mdhajt, deri në fund e ndihmuan Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Khadija radhiyallahu anha, të gjithë pasurinë që e pat, të gjithë atë që ajo e kishte, i ia dha Rasulullahit në shërbim të fesë. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk e haron këta prej Hadijes. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk e haron këta prej Hadijes. Saqë edhe kur e ka prej një copë kurban në Medinë, ka thonë: "Merre një copë dhe dërgojani filanës, shoqës së Hadijes." Aisha i ka thonë: "Po çka ka mbetë më matë plakën e Kurejshëve? Allah e ka të ta ka zërëncu një matë re, matë mirë." Ka thonë: "E Hadija ka qenë kush ka qenë. E Khadija ka qenë kush ka qenë." Allah i prasaj më ka dhonë evlat, më ka dhonë djemë. E parë, dihmusja e parë, përkrasja e parë. E para, djetarë kur polemizojnë cila ma e mirë, a Khadija, a Aisha rëtë dhonë. Polemizojnë. Thot Ibn Tejmije, rahim Allah ta'ala, duhet të bëjmë një farë kategorizimi. Khadija është më e mirë për në fillim, a Aisha është më e mirë për në barem. Khadija ka qenë më e mirë në fillim, kur ka qenë e para që e kanë ndihmu thirrën rrugën e Allahut subhanahu wa taala. Kurse Aisha radhiyallahu anha ka qenë më e mira në fund, e cila ja ka rujt fejen pas vdekjes pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Për shkak se ka jetu gjatë, ka mbet e re, kur ka vdekë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Aisha ka qenë radhiyallahu anha shumë e re, dhe ka jetu shumë gjatë pas vdekjes pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe kërejt ilmin që ka marrë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka transmetuar te sahabët, te tabiinët edhe kështu me radhë. Ka thonë Rasulullahi, a Khadija ka qenë kush ka qenë? Allahu për asaj më ka thonë e vlatë. Khadija e dha gjithë shka që ka patë për me ndihmu fejë. Ali radhiyallahu anhu njëjtë deri në vrasjen e ti prej ati i Khawarijit, i cili dashi u martu me një vajzë prej Khawarijve, edhe Zejdi ibn Haritha, a dini që ka ndodhë me Zejdi ibn Haritha? Zejdi ibn Haritha ka rrë shahid, inshallah. Ka rrë shahid. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur e nisi ushtrin për luftën e Mu'tas, apo edhe luftën e Mu'tas, komandanti Khalid ibn Walid ka qenë. Por para se me qenë Khalidi radhiyallahu anhu komandant i parë ka qenë Zejdi ibn Haritha. Dhe me asam i ka njës për Medinës. Dhe kër i ka njës, ka thonë komandant i par juve është Zejdi ibn Haritha. E në qëftë se Zejdi bje, komandant të dytë e keni Abdullah ibn Rawaha. E në qëftë se edhe Abdullah ibn Rawaha bje, komandant të drejtë e keni Gjaferin, vllavin e Aliut radhiyallahu anhu. Edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam live e ka transmetuar luftën e Mu'tas në Medinë, në xhami. Sahabët kanë luftuar atje. Dhe ka rrashë Zejd ibn Haritha. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam njofton sahabët në Medinë. Rrashë shahid Zejd ibn Haritha. Dhe pastaj e mor flamurin e muslimanëve Abdullah ibn Rawaha. Edhe pastaj ra edhe Abdullah ibn Rawaha. Rasulullah s.a.s. i thot Medine, ra Abdullah ibn Rawaha. Edhe pastaj e merr flamurin Ja'far ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Edhe Ja'feri ka dhënë shumë pejgamber Islam. Edhe Ja'feri duke luftuar në rrugën e Allahut subhanahu teala ja presin një krah. Dhe e kap flamurin me krahin tjetër, edhe lufton. Dhe ja presin me krahin tjetër. Që mos bire flamurin muslimanëve në tokë, janë gjetë me shpatullë dhe me qafën e tina.
edhe vje shahid. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, e kam pa Xhaferin duke fluturu me flatra në xhennet. Allah e ka zëvendësu ato dykra me flatra në xhennet duke fluturu. Allah në bashkof më të sahabi me pejgamberi sallallahu alaihi wasallam xhennet në tina. Allah në mundësof me pipi dorës pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në gjykimin. Allah mos në vëfër atyre njerëzve të cilët kanë më ndryshua, endi gjikimi kam ju thonë, suhka, suhka, largon i larkë. Allah në bëftë jemi afrë me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, me Abu Bekrin, me Omerin, me Uthmanin, me Aliun, takohim ata në xhenetin Allah xhela xhelaluhu, t'i shohim ata, për shkak se kena pas mundësinë mi pa në këtë dunja, Allah i mbjellë në zemrat tona dashuri të madhe për ta, dashuri të madhe për Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, për familjen e tij, për shokët e tij. وسبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك